Mirë, konsumoj me shpejtësi dhe një lidhje Skype me Elbana Sanin, është tifoz i Shkodrës, do ndjeki gjysmëfinalen, po momentalisht ndodhet dhe flet nga Italia. Përshëndetje Alban, faleminderit dhe ndjes për këtë spostim të vogël të agendës. Flasim pak për ndeshjen e sezonit, unë kështu ta quaja nesër. Ku është më shumë presioni, te Vllaznia apo te Partizani? Sinqerisht, për Europën saj. Ndoshta Partizani ka me këtë repikshin si fitoi javën që kaloi, besoj se kur kontra për nesër. Do kemi rinë mërkullu, dhe jam i bilën se fakti golit atë kumë në Elbasan, në Shkodër, patë, sigur mirë se Partizani. Ok, ndoshta kam pak edhe shkëputje interneti për të qenë më të qartë, me gjitha të pritet një stadium plot, Alban, çmimet e biletave janë ulur, ka dhe një loj, është dhe ajo meraku për të kaluar një ndeshje të qetë dhe pa shumë tension dhe pa e ngarkuar shumë situatën, nuk do bënte mirë. Shkodra fes futbolli, nuk ka lidhë farë me tensionit, tensionit i vetëm sportiv, 100%. Dhe jam i bindur si do të Shqipëria të shikojë një ndeshje shumë bukur të hapur, një ndeshje si ka hije dy ekipeve në dy ekipe më të mira Shqipëri, si Partizani si edhe Vllaznia. Vjen mirë sa Partizani sepse është një ekipe të më të dashura për tifozët shkodranë, sepse do kemi pas një marrëdhënie të jashtëzakonisht mirë dhe kemi marrëdhënie të mirë me ekipin Partizani ndërmite dhe jam i bindur si gjithmonë këto dy ekipe pa bizetru fair play. Alban, faktet që Vllaznia e ka dorëzuar vendin e katërt, gjykoj që mund të ketë më shumë presion, një situatë pak gri atje edhe nga rezultatet e fundit, një rezultat negativ nesër do ta agravonte më shumë, kam përshtypjen, situatën. Shpresoj për jo, normalisht i minis për titull kampion, por ju pa shikoni se Dinah minis për titull kampion dhe radhë këtë i dytë, por besoj si Vllaznia nesër nuk do të dështojë sepse do të ishte një dështim total për Shkodrën, për presidencën, për gjithë ambientin në Shkodër. Shpreson që jo, po kam përshtypjen me sa shoh, nisur dhe nga ndeshja e parë, nisur nga gjitha këto rrethanat që the, do ta kenë shumë të vështirë Shkodranë ta gëlltisin një eliminim nesër. Po, ç'është tani? Ideja është mos të mendojmë të keqën. Atë jeta vazhdon, sepse po ndodhin gjëra më të qija në jetë, më eliminimi, por unë nuk besoj se do të ndodhë eliminimi, sepse Shkodra ka jashtëzakonisht me rëndësime egoist, një rezultat kryesor të ekipit tonë. Unë besoj se Shkodra Vllaznia do të ketë me tifozërinë më vëllu për Shkodrës, besoj se do të ketë një ndeshje spektakolare, një fitore meritume, plus i kam besim shumë tek miku, jam shumë kemi ngushtë, e Blis Flori si ja ka marrë dorë Partizanit, e ka eliminuar në 2 vite, ka eliminuar 2 herë me ekipin e Beskidhes dhe jam i bindur që do të ketë edhe herë të tretë. Unë përshëndes nga Roma, përshëndes nga qytetari i Romës, do të ketë dhurat të vogël të Korinës. Faleminderit Alban, faleminderit.